jam përshëndetje dhe mirë se erdhat. Ose mirë se u gjejmë në shtëpi tuaja në këtë të shtunë, e cila duke qenë ndër të shtunat e para të nëntorit, nëntori muaj i festave, festat kuqezi, vendosëm që të flasim pikërisht për patriotizmin, për këtë ndjenjë të cilët ne shqiptarët e kemi të fort, ose më saktë pretendojmë që kemi shumë të fort, por fakt sa jemi patriotë ne shqiptarët, si e shprehim ne patriotizmin, sa e duam atë dhe unë, sa të përkushtuar jemi ndaj vendit tonë, edhe do të sillim dhe histori personale të gjithë secilit, edhe për mënyrën se si ne e festojmë. Edhe pse ndoshta ne pa tjetër që e kemi vendin tonë në zemër edhe në shpirt, e duam shumë, por sa e shprehim ne patriotizmin, sa e festojmë ne, për shumë, kur vjen 28 nëntori, përveç se bëjmë ato publikimet, edhe urojmë në media sociale, apo në media, në programet të ndryshme, sa në shtëpin e realisht bëjmë një fest të vërtet, pra sa e dekorojmë në shtëpin me elementët kuqezi, sa shtrojmë një darkë të bukur, apo një drekë të bukur familjare, pikërisht për festën e pavarësisë. Do t'i diskutojmë këto pas pak me të ftuarit tanë, duke sjellë sigurisht pra edhe histori të tyre, kështu që unë me zi po pres t'i kemi këtu edhe të nisim nga biseda. Le ta nisim me të ftuarën e parë, ajo është drejtoresha ekzekutive e Unionit të Bashkive Shqiptare në rajon, Andriola Kamboj, presim. Andriola e dashur, mirë se erdhe, të falenderoj që je këtu, kënaqësi që të kam në studio, duke shumë bukur sot, edhe ti kam përshtypjen që ke shumë për të thënë për këtë temë, jo vetëm histori personale dhe familjare, po me siguri edhe puna dhe profesioni. E se ti ke studuar për histori, historiane në profesion, Unioni Bashkive, kështu që i ke gjitha të lidhura, do të ke shumë për të thënë. Të ftoj të ulesh, vazhdojmë presim të ftuarit tanë. I ftuari tjetër që vjen në studio është organizatori Albania Open Air, shkolla shqiptare e fluturimeve, ndryshe Alket Islami, e presim. Alket, sportiv ti, si gjithmonë, ha? Me bluzën e ekipit fëmtar. Po, që është gjithmonë e zeza, më po e keni kuqe të logoja, kuqe zi. Kuqe, po në Bullgari që ishin të ashtë në kampionat botëror, që ishe bluzja të dytë. Oke, kështu që gjithmonë jeni referuar në gjyrave tona, kuqe zi edhe në uniformën të uaj. Aqë më te për sot. Po kemi të një surpriz bukur nga Alketi, të të zbulojmë pas pak, ë? Më vonë, më vonë. Të ftoj të ulesh, të ftoj të ulesh. Presim një tjetër të ftuar, ajo është poete, një konsishtet dhe drejtoreshe një shkolle të sukseshme private, vjen në studion ton, Adriatike Lami, presim. Mirë se erdhe, dashur, falenderoj që je këtu. Duke shumë bukur edhe shumë trendi, po më pëlqej shumë sot, Adriatike. Faleminderit, faleminderit. Shumë këndshëm. Si për vjeshtë, si për në prakë të festave, në basë... Bukur, bukur. E feston? E feston një stetesë në nëntorit? Unë e festoj. E festojmë sepse puna ime është e lidhur me fëmijët. Por unë e festoj dhe në familje sepse djalimi vogull ka lindur me 28 nëntorë. Kështu që kemi gjyra familjare. Të falenderoj që jesot këtu me ne edhe njerë. Do të presim një tjetër mik të programit tonë. A i është një përkthyes shumë një orë, një artist në shpirt, në fakt, në gjithë shka që bënë. Jimmy Lazri, presim. Jimmy! Se rrëve erda shpejtë, rrëve mirë në rrëve. Falenderoj që e këtu. Kam shumë kurioze të dëgjoj ty në lidhje me patriotismi, me këtë temë të flasësh. Po, edhe këtë drejtë ke kurioze se kam një qasje të veçanë. Jo ka që mainstream, jo ka që... E pikërish, prandaj edhe e të shoja, prandaj duat të të shoja. Presim dhe doftuarën tjetër që nga bashkohet dhe plotësëm panelin psikologe Lenida Halilaje. Presim! Ej, Lenida, mirëse erdhe dashur, elegante, bukur. Them një gjë, po të fundi që qikojnë ekran me flok të mbledhura ose të drejta, në ka marrë mali për ka shurrelat e tu, ku i ke? Herën tjetër, që të vitë. Herën tjetër, se Lenida me atë ka bërë përshtype që në fillim, jo vetëm si psikologe, në fakt, shumë e zonja dhe të përgëzoj për këtë, se gjithmonë performancat e tua dhe daljet e tua kanë që shumë të sakta, por edhe jo ka pjesën e vetë, një element më shumë. Të falenderoj që je këtu edhe të ftoj të ulesh, mirë se erdhët edhe njerë të gjithëve. A ju pëlqeu tema kërë jo propozuar? Si ishte ndjesia e parë, për patriotizmin. Shija e parë, para se të filloj me vokset që kemi përgatitur gjithashtu. Po, jo për të me bukur, po dhe ndjerë. Dhe me thënë, patriotizmin unë e shohë fakt për diqëmërin tanë, për dhe një kontribut. Dashurin për profesionin, për familjen, për vëndin, për të
Sa, për të dhënë një kontribut dhe për të marrë pjesë, kështu e shoh fund patriotizmin. Absolutisht. Por unë dua sot edhe qëllimi i faktit është që ne ta kthejmë këtë bisedë jo formale, se në përgjithësi kjo është një temë formale dhe në përgjithësi ashtu trajtohet. Dua që ta kthejmë në një temë shumë të lirë, të jetë shumë e ndjerë dhe e vërtetë. Shpresoj t'ja dalim në fakt. Unë dua ta nis me grupin e intervistave që kemi përgatitur me kalimtarë të ndryshëm në rrugë, i kemi pyetur pikërisht në lidhje me raportin që kanë ata me patriotizmin, si e ndjejnë ata, si e jetojnë patriotizmin për vendin tonë, për vendin e tyre, pra se cili që është pyetur, dhe cilat janë mënyra se si e shprehin ato. Le të dëgjojmë përgjigjet. Cilat janë mënyra që ju e shprehni patriotizmin? Kudo që të jem, edhe në fund të botës, prap patriote jam, do them me plot gojen që jam shqiptare. Sigurisht unë jam patriote si gjithë shqiptarët, për arsye se njeri u posë është patriot nuk është vetë vetja. Ju në familjen tuaj, si i feston? Ne festojmë 28-29 ndonjë, zakonisht e bëjmë në Vlorë, me që unë burrin e kam Vlonjë. Edhe fëmijët janë patriotë si ne, se u kemi trashëguar atë gjë nga familja. Atëherë festojshin më shumë. Tani njëri thot 29, një parti thot 29, një thot 28. Se marrim dot vesh. Po flamurte, bëjmë gjëra të mira për të ngrënë, po marrim xhiro me gratë me vete, shumë gjëra tjera. Po, në faktikisht jetoj në Zvicër, por se ka gjithmonë fest atje, kur bëhet 28 nëntori, edhe shkojmë shumë krenare, dalmi në Zvicër, kështu me flamura qiptarë, knaqemi. Patriotizmi është një ndjenjë për njerëzin, për të dashur vendin tënd, dhe gjithë njerëzit si flasin me respekt për patriotizmi. Kjo festa, për mendimin tim, atëre pëhej më mirë. Se sa sot, janë shumë të zbeura. Shumë të zbeura. Ne festojmë, do më hënë, mblidhemi bashkë fëmijët, mblidhemi, edhe e kalojmë, bëjmë një darkë, një ceremoni të vogël, për ditën e shlejnë, për festat. Janë festat tradicionale, se që festojmë festat e hujt, duhet me festu edhe festat e jona. Se pa festu festat e jona, së festojmë dhe festat e hujt. Se zbehur sepse ka kaluar një kohë gjatë, të më thënë, nga hyrja demokracisë 30 sa vjet, historia si kur po e harrojnë njërzit të sori. Është fatkesi në fakt, se do kujtuar, sepse historia i mobilizon njërzit. Në blidheshim, këndonim, të pak në ato këngë që ishin, edhe kuptohet edhe këngë qefi, edhe këngë të ndryshme, jo vetëm ato. Të më thënë, e manifestonim të punë. Po tashti janë zbeur gjithçka, janë larguar rinia, janë larguar njerëzit. Shkojmë në Londër të festojmë aty gjithë bashkë, se aty ka më shumë vetë. Po në familje e festoni? Në familje po, edhe kemi dhe këshu organizime të vogla që shkojmë dhe bëjmë. Do shkojmë në Londër t'i festojmë. E, ndër, aje kishte mesesi që do udhëtojmë. Janë ato ditët e pushimit dhe ndoshta ka vendosur të shkojnë në Londër dhe atje me siguri ka një komunitet shqiptarë që edhe atje krijojnë atmosferën e vetë. Se udhëtohet për festa, sidomos kur janë bashkë me fundjavat, siç më duket qëllon këtë vit edhe mund të jenë ditë të mira pushimi. Po fakt sa patriot jemi ne shqiptarët? Si mendoni ju? Do të thonë patriot. Patriot. Jo, patriotizmi besoj në përditshmërinë tonë, le të themi, jo vetëm për festën, jo, apo jo, normal. Patriotizmi fillon me 1 janar, mbaron me 31 dhjetor. Pra nuk ka ditë. Problemi është bëhet sa i Zoti është çdo njeri që të bëjë detyrat e shtëpisë, nga e para deri ke fund. Pastaj viti që po lëm është viti, mendoj unë, është viti që o njerëzit duhet të jenë më krenarë për Shqipërinë, nuk ma mundet të ketë vend vit tjetër që të ketë më tepër PR Shqipëria në gjithë botën se sa këtë vit. Kjo është evidente në të gjitha fushat, dash turizëm, dash në sport, dash në këto gjërat e dukshme për për pjesën e atyre që patriotizmi është më shumë dashuri apo krenari? Jo, është, si mendoni ju? Jam të dyja me përkatësi më tepër. Ti përket një grupi, një komuniteti, është pjesë e identitetit tënd si individ. Pra, njeriu nuk shikohet vetëm në kuadrin e personalitetit të tij, të karakterit ose punës që bën, por edhe nga vjen, sepse sigurisht kjo ka ardhur si pasojë e traditave, sepse shtetet tani globalizmi nuk ta lejon shumë identitetin kombëtar, sepse janë bërë të gjithë shumë të ngjashëm, jetojmë gjithë nëpër metropole të Evropës të botës, por dikur shtetet distancoheshin nga njëri tjetri me anë të gjuhës, me anë të kulturës, me anë të zakoneve dhe kjo e bën praktikisht një vend identitet pak më ndryshe nga vendet e tjera, edhe
sigurisht individit i jep një ndjenjë përkatësie që i përket atij vendi sepse gjen gjëra të ngjashme me ato karakteristika. Jimmy, si do ta përkufizoje ti patriotizmin ose patriotizmin tënd? Po, tani po i bie shkurt një herë me timin, ti përgjigjem shpejt e shpejt pyetjes dhe pastaj do lidhem edhe me ato Vox Popi që kishit bërë ju. Patriotizmi im njëherë është e para që paguaj taksat. Edhe kjo është detyra e shtëpisë. Taksa tire. Një lidhje me marketin. Provoni mos e paguash, se s'ke zgjidhje tjetër. Pa, shiko, do të jetosh në një komunitet. Tani në një çik evazion, domethënë edhe po të munduam nuk mund ta bëjmë. Se shiko praktikisht, më fal, edhe çkosh do i paguash taksat, po Rudina, edhe sot, edhe 5 lekë që mund të bijem për ditëlindje, normalisht duhet të taksohen. Dhe ato në lekët që na e bëjnë dhuratë, ne nuk i paguajmë atë taks, po them. Po e lidh me atë, që tha ideali që ne vemi në Londër ose ku do shkonte ai. Praktikisht, qasja ndaj kësaj, ndaj këtij patriotizmit ose atëve dashurisë, është varet nga qasja që njeriu ka në përgjithësi ndaj jetës. Dhe ne në përgjithësi shqiptarët, kur tha ideali vemi ose ai burri që tha ne ha me pim gjëra të mira. Ne shqiptarët kemi një qasje hedoniste ndaj jetës tani. Domethënë kjo na është formuar si tipar, mund të themi, duam të gëzojmë, po të vini re edhe në festat fetare, ne më tepër si edhe në botë, kush janë gjithë secili sipas fesë që ndjek, i përket që e beson ose që i përket, sepse ka një diferencim. Ajo nuk kupton më tepër atë momentin e kremtimit të festës edhe të gëzimit, shumë më tepër se sa një moment i një lidhje të madhe të shpirtërore. Vim tek patriotizmi, që jo rastësisht tash fjalën atë dhe dashuri siç është kryesisht një ndjenjë, domethënë është një përkushtim. Këtu duhet shpesher ky konfinon, kufizohet, hyn, gëshetohet me nacionalizmin i cili është ideologji. Pra, patriotizmi është një ndjenjë pozitive, e cila, siç tha edhe psikologja, është tregon përkatësi ndaj komuniteti, ndarjen e vlerave të përbashkëta dhe besimin që duke qenë të gjithë duke kontribuar ndaj vendit, ndaj shtetit dhe ndaj kombit, se janë të gjitha nocione të ndryshme, atëre nëpërmjet kësaj arrihet dhe një, si po të themun, një mirëqenie individuale, shpirtërore edhe materiale. Në kështu, ky është, dhe është gjithmonë ideja që më një të ketë një shtet të fortë. Dhe një shtet të fortë. Qartë. Po patriotizmi ka lidhje pikërisht pra me standardin e shtetit ku ti jeton apo ti e do vendin tënd në të mirë në të keq. Si e mendon Adriatike? Unë do të anisë pak ndryshe, me qënë se para disa vitesh kam qënë në një miting poezie në Kosovë, në Gjakovë. Dhe me thënë drejten, nuk, se nuk funksionon si sot, flasë para shumë vitesh, që funksionojnë e-mailet, e merë atë tematikën e mitingut për para e tjere e tjere. Atëherë unë nuk kisha shumë djeni se çfarë më priste në atë. Dhe kur më prezentuan, tha kemi një poetë të re nga Shqipëria, e cila tashmë do të na recitoj një poezi patriotike. Në fakt, unë nuk kisha një poezi të tillë. Dhe i them, unë kam një poezi për dashurinë, nëse kjo bën pjesë në atë, po unë jam gati ta recitoj dhe ta... kjo për ta thyer pak. Tani, patriotizmi, unë merë me arsimin, shkruaj, jemi edhe familjar... Patriotizmi për posë bërjes e detyrave të përdiqme është një koncept që ndryshon shumë në komet ndryshme. Unë mendoj që vëndet e zhvilluara, dhe më sa më i zhvilluar t'esh, aqë më mirë i kryen detyrat ndaj familjes tënde dhe ndaj vëndit tënde. Por patriotizmi nga ana tjetër është edukohet, ndryshe ose veçan ndjenjave të tjera edukohet. Duke që në shkollë, shohim një tendencë viteve të fundit për një deklaracion një çik më të madh të ndjenjës së patriotizmit, që nuk është keq, sepse ku ka më mirë se të këndohet himni kombëtar, ku ka më mirë që të bësh një festë, të vishesh me një bluzë me shqiponjën, me flamurin e kuq etj etj, të këndosh këngët patriotike, është shumë mirë, sepse në fund fundit nxënësit, fëmijët mësojnë që të vegjël me atë përkatësinë ose qëndësinë vet. Por, vjen e nesërmja e festës, vjen shpejt, dhe ne duhet dim se cili ku është vëndi në këtë ndjenjën e në veshjen që i bëjmë patriotizmit.
Për tek sa ai unë që merrem me librin, që janë edhe në fushën e librit, them që edhe prezenca një biblioteke në shtëpi është një ndjenjë shumë e mirë patriotike, sepse duke rritur një fëmijë që lexon më shumë, duke pas një sjellje qytetare, duke kryer detyrat qytetare më shumë, them që e ke kryer dhe atë detyrën e patriotizmit. Patriotizmi, unë besoj që nëse nuk i shqeje që në vegjëli, nuk e di sa e ndjen lidhjen e fort më pas një rritur. Sigurisht që edukimi është faza e parë që një sa më herët filloj edukimi për pjesën e kush je ti. Rënjët. Dhe pse janë të rëndësishme rënjët, pse është rëndësishme vendi, e gjitha këto pyetje të çdo fëmi, pra ne i bën, duhet të jetë edhe përgjigja shumë e saktë dhe e shpjeguar qartë. Konceptet për shembull nacionalizmi dhe shumë shpesh me patriotizmin e ngatrojnë, që në fakt janë dy nocione sinonim, por ngatrohen me njëra tjetrën, sepse patriotizmi në vetvete është dashuri, do të thënë, thel për veprimin, për vendin, për punën, për pasionin, është krenari për kombin tonë, për shumë për një sektor të caktuar të turizmit, për shumë këtë vit që ne kemi pas, por një sektor, për shumë për flasim për kombin shqiptarë, si janë shqiptarë tashmë në Balkan, a jemi ne në një pozicion më të mirë si shqiptarë, kjo është krenari, dhe nëse ne e kuptojmë të gjithë dhe shpjegojmë fëmijëve shumë qartë dhe shumë pastër pa nacionalizmin dhe vetë shqiptarët në historinë e tyre kombëtare, kur nuk kanë qenë nacionalistë që të kenë bërë veprime të egër ndaj një kombi tjetër, përkundrazi. Pra, vetë si komb, ne jemi të paqshëm dhe kemi treguar në fakt, kemi treguar në historinë tonë. Dhe unë mendoj që biblioteka, pra, shumë e rëndësishme për fëmijët, ta kesh nëse rritet fëmija mbi libra, mëson modelin që ti ke ofruar, nëse ti i tregon muzet dhe fëmija e viziton ato shumë herët, pa tjetër që është një mësim shumë i mirë për të ndërtuar një shoqëri më të edukuar, më të dashur dhe për dhe një kontribut për vendin. Jam kurioze të di, juve si ju është ushqyer patriotizmi në familje tuaja. Gjimi Alket, ndoshta me që kështë radhë për të folur. Ti vetë edhe për cilë fotografit, apo jo? Nga një fotografi, nga çdo iftuar i cili ndanë me ne momente të përjetimit të patriotizmi, ato më simbolikat. Një nacionalist nuk është keqë, se është ambicje që ti në hartë kesh ato vende që ti mendon që janë si folsa apo të... Po është më pak tolerant, nacionalisti. Okay, por, më farë më shajot, u prek shpar, që ne shqiptarët e Shqipëris, mendoj që po punojmë më tepër për marketingun e kombit tonë gjimi, e ke vënëre, për shumë po marrë shkas nga ndeshjet e futbolit. Keni dëgjuar ju në stadion të këndohet për më dhe në... Jo, sepse ka nevoj kombi për Gjamadani, ka nevoj kombi për atë luftën që përbëhet në Kosovë, dhe sigurisht, ne nga që kemi lirin në afat gjatë këtu, s'na ka hyrë gjë në këmë, pak në gjithë të vite, nga vite 20 cajt këte, nga është... Nuk e të gjërë më në këngën patriotike. Ne kemi dhe më të shkruara këngën patriotike, kurse Gjamadani ka rritëm ka papartë, të ngrejnë, të përqesh me zorë. E kam dhe këngë. Kështë është vetë atmosfera në stadion që i do këto këngë. Nga dhe nga shari, ka dhe këngë shqiptare që të ngrejnë. Por, gjua shkon ku dhe në dhëmë. Edhe është shumë e rëndësishma jo. Shiko, e preku Alketi, praktikisht këtu, ajo që mund të quajmë patriotizmi ynë me patriotizmin e Kosovës, janë dy rëmbe të ndryshme, dy dekë ndryshme. Aji është patriotizm etnik, ynë është patriotizm kushtetues, patriotizm civik. Sepse historia që ka ndikuar... Pikrisht, patriotizmon një nga formimi, i pari bazohet më tepër tek një trashëgimin, do njërë biologike, me simbole, me gjak, me tje, ndërko që ynë është më tepër një patriotizm tani që kërkohet në kuadrin e shtetit. Dhe po të shikoni, ne dhe Kosovarët nuk shikojmë të njëtat ëndra. Ne dhe shqiptarët e Kosovës, janë e me ambriolën të korrigjojmë. Pardon, nuk shikojmë të njëtat ëndra. Në më thënë, në qofë se dhe shqiptari... Ka përshqipen edhe për pak. Të shikojmë, sepse tani nuk e din dhe nga njarit e fundit. Por, praktikisht, dhe lidhem dhe me atë stadiumit, se edhe une kam menduar shumë,
Jo, ne, mua më pëlqen, a? Ne kemi një... Mirë, patjetër, ajo më dritëron. Por nuk ka asnjë emocionuese. Unë e kam thënë gjithmonë, kufiri Morina është kufiri imagjinar. Po, unë akoma nuk arrit ta kuptoj, por vazhdojmë ta themi ashtu. Po. Domethënë, me të dalë nga stadiumi, domethënë për ata, çështja, domethënë shqiptaria është bazë e qenësisë së tyre akoma sot. Dhe ata me të drejtë ose pa të drejtë, edhe kur s'është bëhet me zor, domethënë futbolli është tjetër temë, mos e pikërisht, por nuk po futem atje. Ata bëjnë pak më të përditshme dhe më të brekshme. Domethënë, ore shikoni, ne domethënë ne shqiptarët protestojmë, domethënë edhe kemi gjithatë angazhimin ynë mendor si njerëz. Është që nuk funksionon administrata. Sa ndjeni dashurinë për vendin tënd, ë? Na i frashëri me shokë kanë dashur këtë vend. Dhe pa jetuar fare ku, edhe pa administratë. Dhe lidhe me atë që theti, Rudina, dhe lidhe me atë që theti. Dhe lidhe me... E kanë dashur dhe i kanë dedikuar shpirtin, gjithçka. Ti e prek e pak, unë pasoj mora me plaketit. Pra, qëfar patriotizmi për ty, si e ndjen? Po patriotizmi, shiko, ajo mund të jetë shpesher, ajo na imi të këtë, është dhe ma, por ata kishin një mision, ata formuan kombin. Nëra ata formuan gjuhën, me lehen tuaj, ata formuan kombin, e formuan gjuhën dhe e formuan me diplomaci, e formuan me duke trokitur në përkancelari. Pra sepse ishte në thelb dashuria. Se ne nuk lindëm me luftë, si kom, ne nuk kemi lindur me luftë. Në momentin ti e ndjeti këtë dashurinë për tokën, jam kurioze. Po sigurisht që po sigurisht që gjëra do të takutësh ndonjëherë tokën altet. Atë të shpjegoj dy gjëra. Jo kur ke zbritur nga qielli që ke ndjer ndonjë. Mirë, unë isha pak cerebral, po. Të takutësh kru nga malli. Tani unë, më falë se tani të komplimentoj se tani më erdi mundja ku shenë ju, jeni e vajza me kacurella. Po, kemi ndryshuar 100%. Pa, të frej thash, okay, të frej thash, është pasu. Psikologe ndërkohë të shumë e zonja, perfect. Kemi shumë. Me Gjimi Gazin, e kemi ndjerë tokën, një fakt shumë interesant, me që pyete juve jeni brimosur që fëmijave. Ne kur maronim klasën, 4, 5, 6, 7, 8, në qershor ne bënim një muaj punë shëqërore. Një muaj më alket, apo më pak? 15 ditë, më fajt, 15 ditë. Shkonim për të mbledhur kalza, gruri, apo e tjerë e tjerë. Gjë që nuk ndodhë. Patriotizm është kur ti shkon në bregun e lumit Vjosa, lumin e në derdin e lumit Buna, dhe shikon mbetje nga gjithë ndryshme. A kjo është patriotizm. Je i zonja, ti hedhës të më lejoni, të them një gjë, një poezi, dy vargje, Rudina, dy vargje, dy vargje se Kulla Malishova, edhe i Marova, s'kam qiflike, s'kam palate, s'kam dyqan me 4 kate, por e dua Shqipërinë për një stanë në Trebeshinë, për një garda, për një burë, për një shkava, për një murë. Duhe lida nisi me fotot, nërkoj dhe e miksojmë pak bisedën me fotot e personale të gjithë se cilit. Cila është fotot e parë që del? E Alketit, e Alketit. Duke fluturuar. Një foto që e përfajson le temi plotësisht patriotizmin tënd? Kjo është një njësëm në fakt, kjo vela, nuk është vela që kemi prezentuar, që do prezentojmë sot, është vela e tifozave kuqezi, është, por është vela e parë që është bërë me... Që është vel, nuk kjo parashë, vel, jo, vel, vel e gjatë, është me logon e tifozave kuqezi dhe me flamurin kombëtar. Kjo ka fluturuar në... Po thuaj se në gjitha ndeshjet e futbolit dhe... Në shtëpi e festoni 28-29 nëntorit? E festojmë, 28-29 të nuk gjithë modë... Pak të 28-a që është dita mo që i bashkon gjithë kombin. Të dyja, të dy datat. E festojmë aty ku jam, sepse jam gjithmonë lëvizje. Fatkesisht maj mëndë që gjithë të vitet e fundit në retrospektiv ka qenë kom e shi. Se gjithmonë kam dashur të bëj atë fluturimin e për fest sipër, po gjithmonë ka qenë kohë keqe. Por sigurisht që ka ngelur kene, si e festoni 28-ën, jam kurioze, përveç aktiviteteve që organizojnë, dua të di brënda në shtëpia, bëni, shtroni një tavolinë speciale, bëni një gjeri qëra, a e zbukuroni shtëpinë, si që zbukuroni për kryshlindje, për festat të tjera. Flamurë, tjetë, mirë, flamurin e nxjerrim. Flamurin e nxjerrim, bile thunë, po them, po them që kur këndoja, kur kam kënduar, kur bëja live, instiktivisht më vinte dhe me dëshirë të këndoja në Prizren o në të Bukrin Venë, janë mbledh burrat o në Kuvën. Që pastaj sigurisht kalojë dhe në këngë më mikroborgjeze e kështu, është tjetër hesap. Por të paktën, ajo input i fillestar ishte i tillë. Pra, edhe njerëzit e duan, ne kemi parë si... Edhe unë vetë, se pasaj... Edhe unë vetë, edhe unë vetë. Patriotike, merë flakë, salash. Patriotizmi, unë mendoj që është një ndjenjë që edhe drejtohet.
drejtohet në shkuptim nga ngjarjet caktuara, nga mënyra si rritesh, nga vendi ku jeton dhe ku ke lindur. Për shembull në familjen time, po sillim dhe fotografinë Adriatikës. I mbir ka lindur me 28 nëntor. Edhe sikur mos doja unë bëj. Ishte rastësishme lindja apo ishte planifikuar? Jo, rastësishme. Në 98-ën kur ka lindur ai akoma gjërat nuk planifikoheshin si sot. Kështu që unë mendoj që, kështu që ne festojmë, duam të vazhdojmë kudo që jemi gjithë familja, mblidhemi. Unë një festë bukur, po e zbukuron shtëpinë më shumë atë tullumbata apo i zinë tullumbatat kur qezi. Unë shtëpia ime ka libra dhe kudo që shef libra ke për shumë albume që plotësojnë këtë kuadrin e diku aty un kam vënë se ka qejf djali i madh, por shumë kam vënë katër janë këto zbukurimet që janë të njëjta por ndryshme nga tematika. Është një pamje e hartës së Shqipërisë, Deja e Butrintit, Skënderbeu dhe Nën Tereza. Domthon ai ka qejf dhe i ka rëndit dhe un ashtu e kam lënë, domethënë. Bukur. Kemi ndërkohë dhe fotot e tua, kështu që duaj që ti sillni. Kjo është një kostum popullor. Po. I zonës Elbasanit dhe unë e fuste pjesa, nuk po e quaj patriotizëm, po te pjesa e gjërave që njeriu bën për vlerat, po. Me vedije, për gjërat që pëlqen në vendin tonë. Po, se futet gjithçka aty, jo vetëm, kështu që ky është një foto e bukur, kujtim i bukur. Dhe këtu jam në ambientet e shkollës, kuqezi është një ditë, veshja është enkas, do më thonë kuqezi. Po, me 28-29 vishemi kuqezi. Kjo, ma do mënde, ndonë se që linshme është gjë shumë e bukur. Janë identitetet tona kombëtare. Shkolla vetvetiu e ka solemnitetin dhe atë pjesën që duhet i apë shpesh kësa gjëre, dhe unë një ditë, është një ditë që me peshën e gjithë aktiviteteve dhe veshja zë vënd, do më thënë. E qartë, e qartë. Po, do më thënë, edhe më tepër kjo më fakt më intereson dhe nuk e di se sa, si e gjykon ju, do më thënë, sa është kjo fest familjare? Do më thënë, e mbledh familjen, pa pasur dëshirën për të treguar që ne po festojmë 28 nëntorin. Pra thjesht ta ndjesh edhe të duash ta festosh. Siç është festat, siç janë festat e fundvitit, siç janë festat e tjera që ti edhe shtëpinë dekoron me diçka, edhe vetë vishesh me një gjë enkas për atë ditë. Neve besoj se shqiptarë na kanë ndihmuar në këtë pjesën e festimit të festave të nëntorit, edhe fakti që shumica e familjeve kanë edhe emigrant që jetojnë jashtë, edhe ndjenja e dashurisë rritet akoma edhe më tepër sepse është malli, edhe duket sikur një ditë simbolike, pavarësisht se jam dakord që festat nëntorë duhet jenë gjithë vitin dhe ne duhet kujdesemi për fundin tonë gjithë vitin, por si do qoftë, si të do festë rikujtohet në një moment për të kujtuar edhe për të qenë pak ndërgjeshëm edhe për historinë, se unë do shtoja që të patriotizmi është ndjenja sakrificës që e diferencon edhe nga ndjenjat, nga fenomenet e tjera, sepse sot ndoshta s'është e nevojshme që ne të bëjmë sakrifica shumë të jashtëzakonshme për shtetin, mjafton të jemi shtetas të mirë, por dikur njerëzit kanë shkuar në luftë, kanë sakrifikuar, kanë bërë greva, kanë dhënë jetën, edhe besoj se kjo imponohet sigurisht edhe nga momenti historik. Por shumë unë personalisht jam lindur në Kukës, jam rritur në Tiranë, por kam qenë 3 vjeç kur ka qenë eksodi i famshëm i shqiptarëve të Kosovës, që pjesa më e madhe ka ndjerë në Kukës, edhe sigurisht që unë jam ushqyer gjatë gjithë jetës me ndjenjen e bashkimit kombëtar, e faktit që ne të ndihmojmë njëri tjetrin dhe të identifikohemi si shqiptar për ta bërë sigurisht Shqipërinë shumë më të mirë. Po edhe nga kujtimet e para që kam, faktikisht ka qenë dhe himni që këndohej gjithmonë të hënët, nuk e di nëse këndohet akoma nëpër shkolla, por këndohet. Një herë në muaj është me ligj. Këndoj një herë në muaj është e detyrshme. Presi jone ka pas çdo të hënë. Çdo të hënë edhe unë. Pra, ne çdo të hënë kemi pas. Edhe sigurisht që këto janë gjëra që edhe njeriu ne bëjmë pak më të ndërgjeshëm mbi kombin edhe ku po jeton. Po. Në këtë rast te foton tënde ndërkohë me që jemi këtu, ku ke dalë këtu? Mban në këtë moment në stadiumin Air Albania, unë faktikisht jam shumë tifoze e kombëtares, edhe do thoja që sporti në këtë rast është një nga elementet që e bashkon kombin edhe i bën njerëzit të ndihen akoma dhe më të përkasin akoma dhe më shumë një vend, dhe ky është viti që ne po e ndjejmë akoma më tepër të gjithë sepse kemi shumë shanse për të kualifikuar në Gjermani 2024. Edhe është një moment që ndoshta nuk zgjat për shumë kohë sepse sigurisht ndeshja është një ditë, janë pak përgatitje disa ditë përpara, disa ditë më mbrapa, ajo euforia e fitoreve, por sidoqoftë duket që i ka motivuar të gjithë njerëzit dhe jam shumë e sigurt që një pjesë e madhe e shqiptarëve, një nga arsyet të krenarisë në këtë vit ose të motivacionit që kanë për vitin tjetër është edhe që të shikojnë Shqipërinë të ketë suksese në European. Bukur, kalojmë foton e Andriolës, të shohim pak cila është fotoja që ka sjell Andriola, një foto që e sjell në këtë moment me flamurin kuqezi. Ku je këtu Andriola? Në fakt kam qenë te projekti më i dashur për mua, në kohë viti.
Ne kishim, kishim pavarësinë dhe ne kishim përgatitur që të kishim një aktivitet super të madh në Tiranë, ndërkohë bllokuam të gjithë, edhe si do e festonim pavarësinë dhe si ta dërgonim atje në për territore të tjera ku jetojnë shqiptarët. Dhe morëm një kamion dhe kemi titulluar Tirana vjen tek ti, ngrejtëm nëpërmjet sheshit Gurve, të sheshit Skënderbej që kanë ardhur nga gjithë trojet shqiptare. Dhe vizituam shumë qytete. Këtu jam në Tiranë, por më pas ne kemi shkuar në Prizren, në Ferizaj, në Prishtinë, në Luginë Preshevës, kudo, ku ka shqiptar. Po gjatë pandemisë, kemi qenë gjatë pandemisë, ky ka qenë një ndër projektet më të dashura dhe mendoj që jo vetëm se kam ndjenjë një emocion, nuk e haroj dot emocionin që kam ndjenjë në Preshevë, Egzoja atë moment kur gjithë edhe fëmijët vinin ta vizitonin muzeun dhe njihnin historinë e tyre kombëtare dhe kontributin që kishin dhënë. Pra, okay, ne kemi një pavarësi kombëtare, po kjo pavarësia kanë dhënë kontribut të gjithë trojet dhe gjithë shqiptarët kudo ku jetonin. Dhe këtu unë jam gëzuar si ai fëmia që gëzonte dhe shifte gjithçka dhe rria buja të turin vetë në muze, të gjithë kush vihte që vinte ta vizitonte dhe tani ndje emocion në fakt. Dhe ka qenë një ndër projektet më të bukura që unë kam realizuar. Shumë bukur në fakt, shumë bukur. Dimi, kalojmë me foton tënde, të shohim çfarë foto ke sjell ti në lidhje me këtë temë dhe ku të shohim ty, patriot. Dimi. Po. Kuqezi, mungon njolla kuqezi në këtë foto. Dikon Rudina këtu rreth një vit më parë në këtë studio, tënde, më kërkuat të tregoja një tatuazh. Ose më pyetët pse nuk bën tatuazh ose çfarë raporti kemi me tatuazhet. Dhe u përgjigja para mosbesimit të panelit të nderuar që unë nuk jam i lidhur as me objektet dhe as me simbolikat në përgjithësi. Kështu që von por jam i lidhur me emocionet dhe me konceptet. Kështu që dhe patriotizmi për mua është një koncept dhe është në veten time, përveç veprimit, është dhe një emocion, siç thash që e ndiej të këndoj. Në punën time të përditshme, në jetën time të përditshme, ajo që unë mendoj si kontribut patriotik, është të lëvroj gjuhën shqipe. Se një përkthues mund duket fjalë e madhe, po lëvron gjuhën shqipe. Dhe prandaj jo më rast aty ishte, kjo është një konferencë që ishte e para që u bë dhe i domethënë është për të përgëzuar shoqata e përkthyesve shqiptar, zoti Recep Hida që kanë filluar bëjnë këtë konferencë ku lidhen përkthyesit. Pra nuk është vetëm një kontribut profesional, por edhe patriotik. Po, lidhur edhe me fushën tënde, në cilën detyrimisht, domethënë, drejt për drejt është edhe patriotik, aq më tepër po të mendosh që dhe ne sipas identitetit kemi gjuhën e tjerë, por nuk po futem në këto. Ndërsa pjesa tjetër, siç thash atëherë, kënga e lidhjes shqiptare të Prizrenit është emocionale. Dhe duhet të ta bësh shqiponjën kështu. Ja, kështu apo kështu. Të varet jo. Tash se e di tani, po bën sikur se di, se ishte shumë i qartë. Jo. Po kur ishe në një vend që duhet ta bëja, nuk e bëra kështu, po e bëra kështu. Njësoj. Okej, kështu bën edhe Luciano Pavarotti, gjithmonë bën gjithë tenorët në skenë. Po Luciano kush e di, ka parë nga ne dhe ka marrë. Jo, dua të them këtë që kur vin festat, atëherë ne detyrimisht fillojmë dhe impulsohemi, ngasmohemi edhe nga mediat. Siç dhe kjo emisioni në rastin konkret, nga aktivitetet, nga qyteti, nga të tjerat. Pastaj në privatësinë e ti, çdo njeri si e ka, me qoftë edhe për vitin e ri, a qoftë edhe me pemë, qoftë raportin me fena, e ka nëpërmjet simboleve, me ku diun çfarë, me kryqe, me sure të, ajo është e qartë, e qartë. Shumë individuale. Pa diskutim. Megjithatë, ideja është që po të referohesh për shkak të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ata ditën e tyre të pavarësisë e kanë një ditë jashtëzakonshme, kanë një nga festat më të rëndësishme të vitit, për të mos thënë më të rëndësishme. Madje është një festë që është komercializuar po njësoj si Krishtlindjet apo Halloweeni, sepse gjithandej të fillojnë shitjet, zbukurimet, pikërisht me ngjyrat e flamurit amerikan. Pra dekorohen shtëpitë, dekorohen oborret, vishen njerëzit atë ditë enkas, blejnë objekte enkas për këtë, dalin në rrugëve, shëtisin, pa qenë detyrimisht organizuar me të tjerë, pra me familjet, me njëri tjetrin, me fëmijët. Dhe kjo është e bukur dhe këtë them pse ose kemi dhe nëse e kemi rutinë, nuk është se kemi. E kemi pasur më shumë në kontekstin familjar, them, jo në kontekstin e komunitetit. Po dhe familja, për shembull, unë kujtoj familjen time. Çiko Andriol, më fal. Këtë dua ta ndërpresim këtu sepse më duhet ja publicitet dhe më njëherë do të vazhdojmë me historia jote personale në familjen tënde. Publicitet themi shpejt.